Hakmarrja është një pjatë që shërbehet e ftohtë. Shqipëria mori hak për atë dhunë të paprecedentë të 11 viteve më parë. Manaj mori hak për atë penallti të humbur. Kuqezinjtë marrin një fitore historike dhe mbajnë gjallë ëndrrën për në Botëror. Sfida e luajtur në tokën serbe solli vetëm festë shqiptare, pavarësisht provokimeve të njëpasnjëshme dhe koreve të turpshme nga ana e tifozërisë vendase. Në minutat e para serbët u dukën më kërkues, gjithsesi kuqezinjtë reaguan shumë shpejt, duke provuar disa herë me anë të krosimeve të Asllanit. Ishte pikërisht një nga këto të fundit që në fund të pjesës së parë sollën dhe festën kuqezi. Rei Manaj, sulmuesi që u kritikua për penalltinë e humbur në Tiranë, ishte në kohën e duhur dhe në vendin e duhur që me të djathtën të lëshonte një gjuajtje të pakapshme për Petrovic, duke kaluar në avantazh kuqezinjtë. Festa me shqiponjë e sulmuesit shqiptar tërboi dhe më shumë serbët, që nuk dinin me çfarë koresh raciste të këndonin. Në pjesën e dytë, serbët tentuan të barazonin sfidën, por në çdo rast, Strakosha u tregua i vëmendshëm dhe i kujdesshëm për të ndalur çdo aksion të vendasve. Pas vërshëllimës së fundit shpërtheu sërish festa kuqezi, me Shqipërinë që qëndron kështu në vendin e dytë të grupit K me 11 pikë, katër më shumë se serbët.